Përshëndetje krejtve, sot kena me pa një video të vogël veç për ju që kam me qitë në YouTube këtë video si të muj. Kam me knu një muzik, qysh me thamë, muzik kam me knu. Është fjalët e qiririt edhe është e preferuar një krejt e di edhe po ja nisëm, shkojmë. Unë për ju do të rri të tretëm, asa qiri të mos mbetëm, të venitëm të digjem dot, këtë dëshire kam sa mot, jo azjarit nuk i druhem, dhe kur s'dua që të shuhem, po të digjem me dëshirë, që të bëj dritë sa më mirë. Oh. Oh. Kur të më shihni se jam tretur, mos mendoni se kam vdekur, jam i gjallë, jam në jetë, jam në ditë e vërtet. Unë jam në shpirtin tuaj, plagët time se më rihuaj. Unë jam në shpirtin tuaj, plagën time se më rihuaj. Oh, Oh, Më është falur mua durimi, andaj po digjem si të rimi, që të jeni ju më mirë, të mos metni në errësirë. Dua shumë fjalët e ju them, po kam frikë se digjem shpejt. Mos harroni urtësin, trimërin e bujarin. Oh, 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 oh. Faleminderit që shikut këtë video deri në fund. Inshallah Zoti ju ndihmoft që të bëni këngëtar edhe të bëni sa më të mirë. Kështu që bye bye për këtë video. Bye bye.